Mirëmbrëma më të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicioni i lajmeve i orës 19:30 në Fokus. Do i njohim paraprakisht me disa nga ngjarjet kryesore për të vazhduar më tutje me gjitha kronikat që janë përgatitur nga desku informativ. Figurojnë si të punësuar në komunën e Graçanicës, madje për 260 punonjës në arsim, po vazhdojnë të ndahen miliona euro nga Ministria e Arsimit, por asnjëri prej tyre nuk është i angazhuar, madje nga menaxhmenti i shkollave të kësaj komune nuk arrin të identifikojnë emrat e tyre. Çështja është ngritur edhe në kuvendin komunal të Graçanicës. Shtetet mike të Kosovës kërkojnë që vendi ta dërgojë në kushtetuese draftin e BE-s për asociacionin nga ambasada Francës për të shtatë, thanë se ky veprim i qeverisë do ta shtronte rrugën deri drejt antarësimit në Këshillin e Evropës, njësoj u deklaruan edhe ambasadori gjerman Jon Rode e Ministria e Punëve të Jashtme e Austrisë. Një javë më parë, dy persona deportuan brenda shkollës me to bajraktari në kryeqytet, provuan t'ia vënë flakën, këtë se arritën ta bëjnë, veç se dëmtuan gjamat e objektit. Këta nuk janë rregulluar akoma, nga shkolla thonë se riparimi do të bëhet në fundjavë. Në këtë institucion u vendos sigurimi i përkohshëm pas këtij rasti që ka ndodhur. Drejtori i policisë së Kosovës ka raportuar në Komisionin për Siguri, deputetët të Gozhdojnë Gazmend Hoxhën me pyetje për shkarkimin e shefit të hetimeve. Ligjvënësit nga Lëvizja Vetëvendosje kërkojnë që të parit të policisë të mos i bëhet të gjyqi në këtë komision. Me rastin e ditëve përkujtimore të epopesës Qabratit, kryeministri Albin Kurti ka bërë homazhe në Gjakov, nga atje thotë se Serbia ka bërë gjenocid në Kosovë, nënat e viktimave i treguan shefit të ekzekutivit për vrasjen e fëmijëve të tyre. Blej dy produkte nga brendi Melodi. Cilin do ti me 20% zbritje e ki? Bau Market, Bau Shambull. Figurojnë si të punësuar, por nuk i një askush. Mbi 260 persona marrin paga, madje për ta ndanë grante nga Ministria e Arsimit. Por këta persona nuk i njohin as drejtorët e shkollave në Graçanicë, ku supozohet se do duhet të ishin në punë. Televizioni 7 ka provuar të marrë një shëndrim nga Ministria e Arsimit për këtë çështje, por nga ky dikaster si zakonisht nuk kanë dhënë përgjigje. Arsimi çfarë bën këtu? Jo. Jo. E së bëgëm, ne. E sërgjan, sërgjan Gudzhic? Së punën të? Ne. Ja në listën e punonjësve të arsimit në komunën e Graçanicës, por askush në vendën e punës nuk i nje. Pra ndaj, ky punëtor i shkollës mekanike në fshatin Preac të Graçanicës e udhëzon ekipin e të shtatë të bisedoj me Ljubisha Karadzic, drejtorin e shkollës Miladin Mitic në Lapnasel. Pikërisht këtu janë fiks 20 serb që paguhen nga pushteti lokal me arsyetimin se punojnë si profesor, edukator, mentor, staf mbështetës e të tjera. Por asnjëri nga ata realisht kur s'dolet që ta kryej punën e tij, e as drejtori s'mund ta konfirmoj këtë. Më ne është zëra di këtë me pitë shti. A? Ja nemam, to ne mozhesh. Një lloj është situata edhe në shkollën Krajl Milutin në qendrën e këtij qyteti, ku mbi 10 punëtor marrin paga së cilin muaj direkt nga komuna Graçanicës. Mirë po, edhe këtu asudhëheci i shkollës nuk e ka idenë se kush janë emrat për të cilët pretendohet se punojnë aty. We cannot give you any information because of this list, you know. Yeah. We don't know where these people work. We don't know. Krejt këto pagesa kalojnë shifrën prej 1 milion euro në vit që Ministria e Arsimit e ndon si grant për kinse mbi 260 të punësuarit nga komuna Graçanicës. Me këto shkelju morë vetë zëvëndës kryesu si kuvendit komunal aty Granit Gashi, por pa sukses. E kam ngritë edhe në kuvendin komunal të Graçanicës, po edhe në Ministrinë e Arsimit. Kam kërku nga inspektori arsimit që ta konstatoj gjendjen faktike në teren, por i njëti më ka këthy përgjigje se drejtoj ju krimeve ekonomike se ka bazë për hetim nga krimet ekonomike. Si pas lëvizjes fal, e njëjta gjë po ndodhë në sytë publikut në institucionin më të rëndësishëm në Republikë. Normalisht se këtu kemi të bëjmë me keqpërdorim të parasë publike, konkretisht buxhetit të Republikës së Kosovës. Është i njëjti rast sikurse me deputetët e listës serbe në kuvendin tonë. Jemi duke parë vazhdimisht që ata nuk paraqiten asnjëherë në punë, mirë po pagat e tyre dhe kompenzimet e tjera që ju takojnë sipas rregullores janë duke u vazhduar. Televizioni të shtatë gjatë ditës së premte tentoi të marrë përgjigje nga komuna Graçanicës, por edhe nga Ministria e Arsimit, mirë po që të dyja ishin të paqasshme. E në
shkollën Meto Bajraktari në Prishtinë deportuan disa persona të panjohur para një jave. Ata kishin për synim që t'ia vënin flakën institucionit arsimor, mirë po arritën të bëjnë vetëm dritarët, t'i thyen vetëm dritarët. Edhe pas disa ditësh nga ky akt, dëmi i shkaktuar nuk është rregulluar, veç se për shtimin e sigurisë është angazhuar një sigurim fizik i përkohshëm. Kanë kaluar thuaj se një javë prej kur dikush tentoi me forcë të hyjë brenda këtij objekti. Qëllimi që dy burra patën për t'i vënë zjarrin shkollës fillore Meto Bajraktari në Prishtinë nuk u funksionoi. Por dëmet që shkaktuan janë akoma të vërejtshme. Arsyen pse dritarja e thyer e një prej klasave aty nuk u rregullua ende, para kamerës nuk e tregoi drejtoresha e kësaj shkolle kreshnike Ademi. Por prapa saj, Ademi u deklarua se ekipi kontraktues i shkollës është zotuar se do ta kryej gjatë këtij vikendi. Krahas kësaj, sigurime të madhe brenda këtij institucioni po kërkojnë prindërit. Po i shkollën nevojshme në sigurim ose në kamerë ose diçka. Madje ditë më parë, këta kishin paralajmëruar se nuk do t'i sillin fëmijët në shkollë në qoftë se diçka e tillë nuk sigurohet nga komuna e Prishtinës. Në ka një funia që s'kena më shku në shkollë, s'kam në shku në zonës në shkollë, tani në ka një ftu që, okej, okay, vazhdo në shkollë, që është në kanë kanë, që kanë siguru në përsën fizik që në rrinë shkollën që ka që. E pikërish kësaj kërkese që i ishte dorzuar drejtorisë së arsimit, këta ju përgjigjen të martën kur edhe mësimi filloj. Por sigurimi fizik që u sigurua nga komuna u vendos aty vetëm përkosisht. Madje këta të fundit u morën nga shkollat të tjera të Prishtinës për të shërbyer në këtë institucion. Detaje më shumë mbi këtë nuk dhanë këtë të premte nga komuna e Prishtinës. Dy të dyshuarit për rastin u arrestuan të shtunën nga policia e Kosovës. Qëndrojmë tek zhvillimet në institucione arsimore, por tani flasim për një shembull pozitiv. 10 vjeçaria Liberta Shala, nxënëse shkollës së Vëllëzrit Frashër në Lipjan, mori titullin si lexuesja e vitit. Ky vlerësim erdhi pasi që emitura lexoi 49 libra për 12 muaj. Në shkollë erdhi një orë më herët. Liberta Shala, nxënëse klasës së 6 në institucionin arsimor Vëllëzërit Frashëri në Lipjan, këtë kohë e shfrytëzon për të lexuar. Prandaj edhe biblioteka është një nga vendet e saj të preferuara. Gjithë ky pasion për të lexuar libra i solli asaj titullin e lexuese së vitit 2023 në komunën e Lipjanit. Bashkë me këtë vlerësim i erdhi edhe dëshira që të shkruaj edhe vetë e të botoj. Pra, unë i kam lexuar 49 libra, të cilin ishin shumë të mrekullueshëm. Disa prej tyre ishin disa episode që nuk munda të ndaloje dhe ishin shumë fantastike. Libri im quhet Një fillim i ri, të cilin e kam botuar shumë. Titulli im ka qenë Ideja e mamas ime. Ajo ja ka sugjeruar edhe moshatareve të tjerë leximin, sepse si pasaj bota perceptohet më ndryshe. Telefoni zakonisht veç ka YouTube edhe lojra vetëm të mërzisen, dhe që më hynë shumë në punë. Mua më pëlqen më shumë libra, sepse libra ka më shumë aventura, se sa lojrat kompjuterike. Krenare me të bijem, për këtë arritje është edhe baba i saj. Që thonë drejten, ato qaste ishin pa përshkrushme. Unë nuk di nga aspekti emocional që di si të shprejem, thjesht se njëri si shprejet për vajzën e vetë, por ai moment ishte shumë emotiv shumë për mu, sepse të punojsh 19 vite në aspektin arsimit dhe ndjesh, dhe të thotë pikrisht nga vajza juaj të bën krenar, atëherë ishte një moment i papërshkrueshëm. Po kaq të lumtur u shprehen edhe nga shkolla ku Liberta vion mësimet. Liberta është model edhe për nxënësit e tjerë, motivim edhe për nxënësit e tjerë që leximi të jetë prioritet për gjithë nxënësit e shkollës Vëllëzrit Frashëri, po ashtu edhe për nxënësit e shkollave tjera edhe në përgjithësi nivel komunës. Nga komuna e Lipjanit bën të ditur se përgjedhja e lexuesit të vitit është bazuar në listën e personave që kanë marrë më së shumti libra në bibliotekën e qytetit. E në institucionin më të madh publik të arsimit të lartë në Kosovë është marrë një vendim. Këshilli Etikës do të rifiloj procedurën disiplinore kundër profesorit Gjevat Krasniqi,
pas përfundimit të veprimeve hetuese të organeve shtetërore lidhur me denoncimin për ngacmim seksual. Në vendimin e 8 majit UCI Këshilli i ka ndërmarrë të gjitha veprimet procedurale dhe ka trajtuar të gjitha faktet e provat në dispozicion. Këshilli i kishte shkuar me 5 mars denoncimi kundër Krasniqit me ankesën e studentëve të Fakultetit të Mjekësisë për ngacmim seksual dhe mos vlerësim të tyre nga ana e profesorit. Në deklaratën adresuar Këshillit të Etikës, Krasniqi kishte thënë se fjalët e paraqitura nga studentët janë shtrembëruar. Një rast i dhunës në familje ka ndodhur në Gjilan, ku një grua është sulmuar nga dy familjarë, më saksisht nga një burr dhe një grua. Sipas policisë, rasti ka ndodhur pas një mosmarrveshje, derisa thuhet se lëndime ka pasur edhe një person që ka tentuar t'i ndaj. Raportohet se pas një mosmarrveshje, dy të dyshuarit, një femër dhe një mashkull kosovar, kanë sulmuar fizikisht viktimën femër kosovare. Viktima ka pasur lëndime trupore më pas gjatë përleshjes, lëndime trupore pson edhe viktima tjetër mashkull kosovari, cili kishte tentuar për t'i ndarë. Dy të dyshuarit janë arrestuar dhe pas intervistimit me vendim të prokurorit janë dërguar në mbajtje, ndërkaq që e dyshuara femër është liruar në procedurë të rregullt, thuhet në njoftimin e policisë. Për zhvillimet brenda policisë së Kosovës dhe degradimet në këtë institucion është pyetur sot drejtori Gazmend Hoxha. Ky i fundit të raportoi para deputetëve, të cilët patën shumë pyetje, të cilat jo të gjitha morën përgjigje. Kur erdhi përshëndeti të gjithë të pranishmit një nga një, drejtori policisë e prorë të tjerë të policisë u ftua në komisionin për sigurisë për një nga çështjet më të diskutuara kohëve të fundit. Bëhet fjalë për ndryshimet që janë bërë në njësinë e veçantë të hetimeve. Llogari nga i pari policisë së Kosovës kërkoi kryetari i komisionit. Këta ministrat edhe këto raste në fjalë, do të thonë morën edhe disa raste edhe dysh. Do të thonë që ia prish karrierën atij se lënë mundësinë për më avancim. Me të përfunduar fjalën reaguan deputetët e pushtetit ku edhe filloi debati i parë. Pretjer. E pas fjalën drejtori, unë folja me drejtorin se e kom ftu, kemi me pas rastin e 10. Ja, nuk shkon kështu hiç. Enver Dugolli nuk u pajtua që ti bëhe si që quajt ja i kylla i gjyqi drejtorit të policisë. Në këtë kuvend e Republikës Kosovës, kur thirët një institucion ka si lartë e respektuar drejtorit policisë, edhe i bohen kësa akuza direkte, të cilat unë nuk e di edhe prokurori a i shkon në gjendje të banë një gjotë t'il. Pas Dugollit, radhën e kërkante dhe deputetja Shipe Selimi, ku edhe me këtë të fundit, pati një mos pajtim kryetari i komisionit. Që në të fullë, në peshe kush? Njëm ka du me kry fjallë, nënë më shumë penga. Kur mori fjallën deputetja Levizes Vetëndosje, pati këtë kërkes për Berishën e AK-s. Ju sigjeroj që tjetër herë të dilni në konferencë për shtyp e jo ta kesh përdorni institucionin e kuvendit të Kosovës. Ky debat nuk do të vazhdojnë edhe më shumë pas jo aprug sharimin nga drejtori policisë. Janë 4 polis të cilët janë largu nga njësia, forse të gjithë kanë bërë kërkes për më largu. Të më dhënë... Ka mos përshon dhe të tash? Jo, nuk kam pos kësi. Në një përgjigje më të qartë, insistante deputeti Berisha. Janë bërë shumë dëshime pikrish për mi mbrojt, që ta ministra që janë të korotum, e që ti e që janë korotum, e të janë bërë edhe hajnija që u bo me rrym. Me pyetjet e Berishës nuk do të pajtoj serish deputetja Selimi. Nëse do në vazhdu kjo mbledhje, fokusohu në pyetjet që mund është mi bo edhe në përgjigje drejtori, sepse nuk është mbledhja këtu vetëm për ty. Kur të gjitha pyetjet për të përfunduan, drejtori policisë u largua nga sala, ndërkohë që deputetët folën për nevojën që të ftohet në raportim edhe ministri Sfeqla e policia apostrofuar Shemsi Aziri. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me 400 euro gjopë Emin Latin, i cili akuzohet se ka kanosur dhe ka përhapur gjutë urrëties ndaj deputetes Lëvizjes së Vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila. Sipas akt akuzës, ai ka përdorur të gjunë emisionin frontal në të shtatë në korrik të 2023-s. Shpallja gjykimit
është bërë nga gjykatësi i rastit Driton Berisha. E akuza për këtë gjyqtarin kishte shefja e grupit parlamentar televizisë Vendosje Mimoza Kusari Lilja. Përmes rrjetit social Facebook ajo ka shkruar se Berisha përveç rolin të gjyqtarit në seancë e ka marrë rolin edhe të mbrojtësit të pandehurit. Me këto dënime konfirmohet drejtësia selektive aplikuar e cila kryk put varet nga përgatësia politike palës së dëmtuar, ka thënë Kusari Lilja. E para institucioneve të drejtësisë ka dalë sot gazetari Milaim Zeka. Ai po përpallet me akuza se kërcënoi prokurorin Afrim Shefkiu gjatë një interviste që e kishte dhënë në televizionin Shtat. Prokurori e tha fjalën e tij para gjykatësit, duke deklaruar se është ndjerë i friksuar nga deklaratat e gazetarit Milaim Zeka. Edhe me gjykatë kam marrë vesh edhe me kanon, edhe privatisht, edhe ligjërisht. Kjo deklaratë dhe në 24 shtator të 2018 në të shtatë, po nxjerr punë Milaim Zekës tash. Fjalën e kishte për prokurorin Afrim Shefkiun. Pikrisht për këtë deklaratë, këtë të premtë u gjet në gjykatën themelore në Prishtinë, i akuzuar për kanosje. Ka kanosur prokurorin speciale Afrim Shefkiun për shkak të detyrës zyrtare, i cili ndaj të pandehurit Milaim Zeka ka ngritur akuzën në gjykatën themelore në Prishtinë dhe në datën 2018 është caktuar të mbash shqytimi fetëstar. Arsyeja pse filloi të merret ligjërisht me këtë deklaratë i tregoi edhe vet prokurori Shefkiu. Si rezultati i kësaj ka ardhur deri tek fiksimi i bankit të Zeka të konsiderentuar se dhe të familjarë të mirë. Mirë po, për këto akuza ndaj ti Zeka tha janë vetëm politike. Prokuroria me urdhër të Abelard Tahirit e kanë ngritë këtë akuzë dhe më kanë arrestu. 1. 2. Prokurori cili është përballë meje në mënyrë absolute nuk e kupton të drejtën zakonore dhe çka është kanusje. Sepse e drejta zakonore ekziston në gjithë botën dhe unë e kam thonë tekstualisht. Seanca e radhës ndaj tij u caktuar në qeshorë. E për këtë pjesë të mbetur të këtij edicioni informativ, veçojmë këto lajme. Presidenti i Aviosa Osmani provon profesionin e pilotit në Amerikë, serveri këshillon që ta pilotoj rrugën drejt Këshillit të Evropës. Vetëm edhe sot qytetarët mund të jenë pjesë e lojës shpërblyese për të popullsisë saj që qëllon numrin e banorëve fiton 10.000 euro. Ambasada e Francës në Prishtinë një përgjigje për televizionin Shtat ka thënë se Parisi zyrtar rekomandon që qeveria e Kosovës të dorëzojë draft statutin për asociacionin në gjykatën kushtetuese në një mënyrë e cila do të jetë e përshtatshme për gjykatën. Ky statut është miratuar plotësisht nga vendet që mbështesin dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Ai ofron deri tani bazën për më të mirë dhe të vetme për krijimin e asociacionit, kanë thënë tutje për të shtat nga ambasada e Francës. Ndërkimi i draftit në gjykatën kushtetuese për interpretim sipas ambasadës së Francës do të jepte një sinjal të fortë për kushtimin e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Ndërgimi i draft statutit të asociacionit në gjykatën kushtetuese për interpretim do të dërgonte një sinjal të fortë për kushtimin e Kosovës për të përmbushur këtë çështje dhe do të demonstronte më tepër kushtimin e Kosovës për të drejtat e pakicave që është një nga shtyllat e Këshillit të Evropës dhe do të ishte prandaj një hap i mirëpritur për të siguruar mbështetje për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, kanë përfunduar nga ambasada e Francës për të shtat. Lidhur me këtë çështje ka folur edhe ambasadori gjerman në Kosovë Rode që deklaroi se u befasua nga befasia e kryeministrit. Edhe un jam i befasuar që ai është befasuar, sepse kryeministri Kurti ka folur me presidentin francez Macron, ai foli me kancelarin tim, ai takoi ministrin tim të jashtëm 10 ditë më parë në Berlin dhe ne kishim të njëjtin mesazh për të bëj diçka në asociacion dhe kjo ndihmon për të siguruar një shumicë, ka deklaruar Rode pas habis së shprehur nga kryeministri i vendit. Gjithashtu edhe Austria theksoi për gazetën Express se inkurajojnë fuqishëm qeverinë e Kosovës që të ndërmarrë hapa vendimtar për themelimin e asociacionit që në mënyrë të sigurt të arrijë shumicën e nevojshme në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës. Austria, si një nga vendet e para që njohë pavarësinë e Kosovës, mbështet antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Ne inkurajojmë fuqishëm qeverinë e Kosovës që të ndërmarrë veprime vendimtare në themelimin e asociacionit për të arritur në mënyrë të sigurt shumicën e nevojshme në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës, kanë thënë për gazetën Express nga Ministria Punëve të Jashtme të Austrisë.
Ndërkaq për çështjen e asociacionit dhe antarësimit në Këshillin e Evropës, nuk është deklaruar sot kryeministri i Kosovës Albin Kurti, shefi i ekzekutivit, sot qëndrojnë në Gjakov, atje ku dëgjoi rrëfimet e nënave që u vran fëmijët nga forcat serbe. Kurti tha se Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë. Nga varri në varr kalonte për të dëgjuar historitë familjarëve të tyre. Kështu, secili afërt, por kryesisht nënat, ishin ato që i shpjegonin Kurtit se si u vran fëmijët e tyre. Krejt kjo në 25 vjetorin e epopejës së Çabratit në Gjakov. Se janë kaput jetrat e njerëzve në rinin e tyre, edhe ka pa fund potencial. Kurti në fjalin e ti para familjarve të pranishëm tha se sakrifica këtyre burrave dhe grave të Gjakovës gjendet në themelet e lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Në Gjakovi kemi 361 dëshmor dhe 1022 martir. Vetëm në ditët ndërmjet 7 dhe 11 majit të vitit 1999, i kemi 26 dëshmor dhe mbi 100 martir. Aty fjalë të mëdha, por me buzë në vaj, dhanë edhe nënat e të vrarve. Plot 25 vite, dhembje, mall, vuajtje. Sot dhe më ngjas, ku e kum qelë sytë, është 25 vjetë, mi të e kupër në thonë në këtë kohë, kjo veçatin duhet me pas në shta shtytje nga institucionet. Në Gjakov, pas Kurtit, homazhe bën edhe personalitete tjera politike të nivelit lokal. Ndërsa në këtë periudhë të zhvillimeve në vend, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani po qëndron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga atje shefja e shtetit ka drejtuar sot një helikopter. Edi kush tjetër i kërkoi që të pilotoj antarësimin e Kosovës në Këshillin të Evropës. Kësaj radhe nuk është pasagjere. Këtë helikopter Vjosa Osmani do ta drejtoj vetë. Derisa po qëndron për vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, publikoi një video ku tha se ka bërë edhe mësimin e parë në pilotim të helikopterit. Në Fort Worth, Texas, vizita në kompaninë e helikopterve Bell dhe mësimi i parë në pilotim të helikopterit me pilotin më me përvojë të kompanisë, i cili kishte shërbyer në Kosovë para 15 vitesh si pjesë e ushtrisë amerikane. Se ka pasur një diskutim për bashkëpunim në të ardhmen mes kompanisë Bell dhe Kosovës, e ka konfirmuar edhe vetë kompania amerikane. Në një postim kanë treguar për vizitën e presidentes Osmani në zyrat qendrore të tyre, duke thënë se vlerësojnë mundësinë për të diskutuar për rreth bashkëpunimit në të ardhmen. Pas këtyre postimeve ka reaguar edhe analisti amerikan dhe profesori i Johns Hopkins University. Joseph Tutje ka thënë se llogarit në presidentin Osmani që e njëjta ta pilotoj edhe Kosovën drejt Këshillit të Evropës. Si një ish pilot i helikopterit të ushtrisë, i cili u vendos me NATO KFOR në Bosnjë-Hercegovinë, jam i emocionuar kur shoh presidentin Osmani duke fluturuar me këtë helikopter Bell. Unë po llogaris që presidentja Osmani të pilotoj Kosovën në Këshillin e Evropës, një hap transformues për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe për rajonin. Në këtë vizit, Osmani u takua dhe me kongresmenin republikan, Pete Sessions, me të cilin diskutoj për zhvillimet në Kosovë dhe partneritetin me Shëbat. Organizata jo qeveritare Iniciativa për Progres ka publikuar sot raportin Agjencia për Informim dhe Privatësi në lupën e INPOS. Nga këtu, u tha se agjencia ka të lashe në transparencë dhe me stafin. Këso pajisje u panë shpesh në disa komuna që banohen me popullsi sërbe në Kosovë. Me vendim të Agjencisë për Informim e Privatësi, ato u hoqen sepse dyshohej se kontrolloheshin nga Beogradi. Për këso veprime, ky institucion mori shpesh lëvdata. Megjithatë, sipas një raporti të organizatës Iniciativa për Progres, kjo agjenci pati disa telashe. Kosova ende është duke u ballafaquar me sfida të shumta në këtë fushë. Mungesa e llogaridhënies së institucioneve publike ka shitë qytetarëve dhe publikut vazhdon të jetë pengesë e madhe në transparencën dhe llogaridhënien në institucione publike. Nga EMPO thanë se AIP ende nuk e ka publikuar raportin mbjetor të punës për vitin 2023.
Prej 532 ankesa, 359 ankesa ka rezultuar me vendime në favor të palës. Në anën tjetër, nga 415 ankesat e zgjidhura nga AEP, janë shqiptuar në fakt 14 gjoba ndaj institucioneve si mekanizëm për shqyrtimin e tyre, me vlerë totale prej 47.000 euro. Alia i ka treguar rezultatet e krahasimit të punës së agjencisë përgjatë 3 viteve të fundit. Përgjatë 3 viteve kemi një rritje të numrit të ankesave, kështu që për 3 vite kemi 1092 ankesa pranë agjencisë për informim dhe privatësi. Ky trend i rritjes së ankesave mund të vë në pa 3 faktorë ndikues, ku njëri nga faktorët flet për mbylljen e institucioneve publike ndaj të cilave është ushtruar kërkesë për qasjen e dokumente publike. Në këtë tryez, po ashtu u tha se në Agjencin për Informim e Privatësi është një numër shumë i vogël i zyrtareve të cilët merren me zgjidhjen e ankesave. Menjëherë pas publikimit të këtij raporti është përgjigjur krenare Sogojeva Dërmaku nga Agjencia për Privatësi dhe Informim. Ndjekim deklaratën e saj. Prej konkluzioneve tjera është çështja e kozgjatjes deri në 28 ditë në mesatare të shqyrtimit të ankesave. Ju kujtoj që agjencia e ka fillu punën me vetëm një zyrtuar për çështjen e dokumente publike, për të vazhdu pastaj me mbështetje nga dy zyrtuar të tjerë, dhe me thënë në totalin e vetë, agjencia ka pasur rritjet vazhdushme të numrit ankesave, që ka qenë 145, pastaj të shku në 400 e diçka, dhe së fundin vitin 2023, 522 ankesa, të cilat janë shqyrtuar dhe janë vendosur vetëm nga 3 zyrtuar. Dhe vetëm impoja, si organizat, në 76 raste, ka marë qasje për mes intervenimit apo për mes shqyrtimit të ankesave në Agjencin për Informim e Privatësi. Dhe më thënë, kjo afatit 18 ditësh për tej nuk është një vlerësus në kuptimi se agjencia nuk për i përmbush obligimit e veta në autorizimet e soja ligjore që i ka. Po ashtu plani performancës i cili nuk është tënë se nuk është ftuar shoqënia civile në këtë raport. Në fakt, është ftuar shoqënia civile. Kemi ndoar me shoqërinë civile në fund të vitit. E një proces i cili po zhvillohet në Kosovë është ai i regjistrimit të popullsisë. Agjencia e Statistikave të Kosovës ju ka bërthirë qytetarëve që të marrin pjesë në regjistrimin e popullsisë, kur kanë mbetur vetëm edhe disa ditë. Në një shkresë për media, ASK po i kërkon qytetarëve të kontaktojnë vetë komunën ose ASK nëse ende nuk janë regjistruar. Gjatë ditëve në vazhdim e regjistruesi duhet t'ju kontaktoj për ta zhvilluar intervistën me ju. Nëse nuk jeni kontaktuar deri tani, luteni të kontaktoni komunën tuaj ose ASK-n, si cilën komunë është ndarë një numër telefoni për kontakt tek regjistrimi popullsisë. ASK-ja u ka sugjeruar komunave që numërin kontaktues ta bëjnë publik për qytetarët thotë në njoftimin e tyre. Në rast se nuk merr ndonjë përgjigje nga komuna, qytetarët mund kontaktojnë në 038-200-3129, 046-500-156 dhe 046-500-151. E po, ky institucion ka njoftuar se vetëm edhe këtë të premte, deri në mesnat, do të vazhdoj loja shpërblyese për regjistrimin e popullsisë në platformën e Kosova. Ju kujtojmë se kushti kryesor për të marrë pjesë në lojën e shpërblyesë është që ju të jeni të regjistruar kurdo nga data 5 prill deri me 17 maj 2024 dhe ta keni dhënë sakt numrin tuaj personal gjatë intervistës. Pra, ju mund të luani që nga dita parë që fillon loja, 11 prill deri 10 maj, edhe nëse nuk jeni regjistruar akoma gjatë kësaj kohe, sepse intervista me ju do të mund të zhvillohet deri me 17 maj 2024, dita fundit e regjistrimit, thot njoftimin ASK-s. Në lojë shpërblyese për 10.000 euro ka të drejtë të marrë pjesë një apo të gjithë anëtarët e ekonomisë familjare që janë regjistruar pa marrë parasysh moshën. Për të luajtur kërkohet të plotësoni fushën në pyetje sa do të jetë numri i popullsisë rezidente në Kosovë sipas Rekos 2024, ju keni të drejtë të luani vetëm një herë. E me këtë lajm po e mbyllim edhe këtë edicion informativ të kësaj të premte këtu në Fokus. Faleminderit që na ndoqët për t'u informuar. Mirëmbëçi.